Kjo është ajo shopping mall që thonë që është më e madhja në Bali. Edhe do ta shikojmë tani. Wow, është në vërtet shumë e madhe. Wow, kjo është vërtet një shopping mall shumë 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 e madhe. Unë s'kam parë asnjë përqind dhe kam ecur goxha shumë. Dhe tani do ulem që të ha diçka sepse të them të drejtën u lodha pak. Tani, ku do ulemi që të ham? Ka ushqime këtu poshtë, po ka ushqime edhe lart. Kështu që do shikojmë. Unë dua një gjë, shiko, kam vajtur në palestër gati për ditë, jo gati për ditë, kam vajtur në palestër për ditë dhe kam ngrënë shumë shumë mirë, kështu që do mundojmë që të gjej një vend që të ketë protein dhe asgjë që të ketë protein. Është shumë interesante kur të shikojnë këtu në këtë vend duke record veten tënde. Këtu të qeshin, kanë me përzemërsi, janë shumë shumë të mirë, kanë energji shumë të mirë dhe nuk e kanë atë niceness fake, është goxha nice. Unë shiko çka ka këtu. Si kjo shangra në Malta, me këto sushi që rregullohen. Por deri tani s'po ma mbush mendjen ndonjë gjë.